këtu në Shkodër kanë qenë përgjithsisht fokusuara tek punët e asaj partisë që sot është ndarë në shumë pjesë dhe të hallet private të njerëzve. E dyta, edhe kjo në një kohë shumë shkurtër, ju e dini më mirë, po nga informacioni i vazhdueshëm që unë marë për derisa e ndjek këtë periudhë të paktën në Shkodrën me një përparësi të veçantë, me jo shumë mund, por me përkushtime dhe me vëmendje është arritur që Shkodra të ketë një situatë krejt tjetër të ndriçimit publik. Ishte një situatë vështirë dhe ajo, e cila kishte të bënte shumë më tepër me kujdesin dhe me mirëmbajtjen se sa me ndonjë investim të posaçëm. Ndërkohë duket qartë edhe këtu kur erdhëm tani që edhe puna e nisur me mbështetjen e qeverisë përmes fondit zhvillimit për rrugët, për përmirësimin e infrastrukturës rrugore të qytetit me shtresat e reja asfaltike në akse shumë kryesore që ishin për i bret, është dukshme, është prekshme dhe do të vazhdoj. Janë 11 kilometra rrugë brenda qytetit të rëndësishme që do të ribëhen plotësisht. Ndërkohë që sigurisht këto janë ato, është buka e përditshme e punës një bashkie dhe i sjell këtu si shembull që është në fillim për të evidentuar faktin se me sa pak dhe për sa pak ky qytet ka vuajtur për vite e vite e vite të tëra dhe ka mbajtur mbi supe plur edhe shumti, siç mund parfyturohet pluri dhe shumtia në një shtëpi që sa do e bukur të jetë nëse është e papastruar, nëse është e rrëmbushme, nëse nuk ka asnjë sens për kujdesje, bëhet pastaj shumë e shumtuar.